Kristina Frangeskaki është e para shkrimtare greke që i dedikon një libër një familje shqiptare, duke u bërë përmes rëfimit zëri i përjetimeve të tyre. Romani këtu është parajsa si dramën e migracionit, ku autorja vesh petkat e nënës, atit e birit dhe përshkruan si të qenë një ndërta, gjithçka ngjan në gjirin e familjes, të vendosur në ishullin Rodos të Greqisë. Vjen për lexuesit ton një histori vërtet e veçantë e cila është përjetuar nga shumë familje shqiptare, sepse tematika e librit është një histori e migracioni. Veç shkrimtarja ka qenë mësuese dhe ka parë nga afër përjetimet emocionale dhe ngjarjet që shoqërojnë një familje të larguar që ka lënë vendin, dramën me cilën ata shoqërojnë vajtjen e tyre në ishullin Rodos ku zhvillohen edhe ngjarjet, vështirësit me cilën ata ndeshen, problematikat, dilemat që kanë, sepse pas kanë lënë adheun e tyre, kanë lënë profesionet e tyre, edhe një nga gjërat e bukura që shkrimtarja ka evidentuar është marrëdhënia e nënës dhe djalit të saj, për mënyrën se si ata e përjetojnë të gjithë ndryshimin që kanë pësuar. Në Greqi është pritur shumë mirë. Jemi shumë të kënaqur që libri ka ardhur në gjuhën shqipe me përkthimin vërtet të mrekullueshëm të Eleana Zhakos. Niset nga përvoja personale, autori Josh Waitzkin e përmes një udhëtimi të brendshëm ku harmonizon fuqinë e mendjes, shpirtit e fiziken, i përçon lexuesit artin e të mësuarit. Kampion bote në shah dhe në artet marciale, Waitzkin përmes romanit të tij zbulon parimet që të bëjnë të menaxhosh kohën, të rifitosh energjitë pas mundjes apo të dominosh konkurrencën dhe të jesh më i miri në atë që bën. Është një autor që ka një jetë jashtëzakonshme. Në moshën 13 vjeçare mori titullin mjeshtër shahu. Dhe pjesa e parë e librit është ecuria karrierës jashtëzakonshme si mjeshtër ndokumtar, përfaqësues kampion i Amerikës në nivel ndokumtar, 6 herë fitues. Pjesa e dytë e librit, dhe kjo e dallon me gjithë librat e tjerë, tregon se si ai nisi përsëri nga fillimi një sport krejtësisht tri, që është artet marciale kineze. Dhe ai arriti të shpallet kampion botë. Dhe ai thotë, arsyeja pse pata sukses në këto dy profesione, në këto dy fusha, është sepse përvetësova artin e të mësuarit. Dhe ai i shtjellon parimet e artit të mësuarit. Këto janë parime që mund t'i përdor kushdo, në të gjitha llojet e profesioneve. Pra autori thotë, studioj këto parime, për pjesëve të stante, por gjithmonë duke lërë një hapësirë, pra duke i bërë pjesë të mënyrës se si ti mund të arrish sukses. Prandaj them që është libër shumë i veçantë dhe shpërblyes për atë që e lexon. Legjenda prralla tregime e rrëfenjat më të bukura nga kultura të ndryshme, prallat e të dashuruarve marrëzisht është i treti libër i kolanës Pralla dhe Jurti, me të gjitha koloritet e Shqiprim të kuruar me sqim nga Saverina Pasho, libri i përshtatshëm për të gjitha moshat, që ka bërë për vete miliona lexues nga e gjithë bota, sjell rrëfime romantike e argëtuese, duke të përfshirë në një rrugëtim imagjinar e relaksues në kohë e vende nga të shtata kontinentet. Kjo është një kolan në fakt që përmban një zhanër të shkurtër që mund të ishte fabul, tregim, rëfenj, por ne zgjodhëm të themi pralla përveç aurën magjin që krijon fjala prallë. Në fakt kjo është një projekt i shpisë botuese Papirus që me anë të kësaj serie të sjelli një repertor shumë të pasur. Prallash që ka përcejnë kontinente dhe ka përcejnë kohrat dhe që nësjelin vërtet tradita, nësjelin imaginaren populore të vëndeve të ndryshme, nësjelin koloritet të ndryshme dhe të bëjnë të kuptosh atë që është vërtet rezervuar i kulturës e çdo populli, element të folklorit. Do thoja që është vërtet një përsosmëri sepse aty verbi, fjala, shoqërohet dhe me ilustrime të jashtëzakonshme, me ilustrime që janë vërtet vepra arti. Dhe kjo e bën këtë përmbledhje të jetë shumë elegante, të jetë shumë cilësore, ka një tërheqje të madhe që nga kopertina dhe unë mendoj se do të ishte dhurata ideale, sepse do të na jepte në mundësinë që të ndani me të tjerët, edhe bukurinë e prallës, mësimet, urtësinë që kjo kolan pretendon dhe njëkohësisht dhe çaste arktimi të papara.